Dyert e kishave ortodokse qëndrojnë të mbyllura dhe atmosfera së Pashkëve do t'i mungojnë këtë vit në objektet fetare besimtarët. Por shërbesat fetare ndiqen prej tyre përmes rrjeteve sociale apo mediave. Mëshirozot, mëshirozot, mëshirozot. Se ti e Perëndi mëshirues dhe njëri dashës dhe ty drejtojmë lavdin aftit, biri dhe shpirtit shenjë. Atë Theodori Nikola thotë se prej 28 vitesh kjo është hera e parë që ai zhvillon shërbesat fetare pa besimtar. Është Pashka e 28 që kremtoj unë si prift. Herë parë që më ndodhë, jam ndiri që këngushtë si i drojtur unë, po Perëndia i shikon të gjitha. Që pas periudhës e komunizmit në Shqipëri, ku besimi fetar ishte ndaluar me ligjë, kjo është era e parë që besimtarë do të qëndrojnë të mbyllur. Po, dhe në kohë të komunizmit, ai që besonte, vazhdonte ta besonte, edhe pse fshehura, edhe pse i mbyllur. Edhe në këtë periudhë të izolimit prej pandemisë së koronavirusit, thot më tej zoti Nikola, besimtarët kanë simbolet e tyre udhërrëfyese. Kemi Noel në dhjetë vjetër të bindjes dhe të izolimit. Bindja dhe izolimi i sodi shpëtimin aty. Aty dhe gjithë fisit aty. Kështu që edhe në këtë periudhë të pandemisë, neve kemi treguar bindje, kemi qëndruar të izoluar, po do të themi që do të dalim të shpëtuar e të fituar. Atë Theodori Nikola përcjell edhe një mesazh për besimtarët ortodoks. Unë do t'i uroj me gjithë zemrën dhe me gjithë fuqinë e shpirtit tim ta përballojnë këtë sfidë të një armiku të fshehur, të qëndrojnë afër njëri tjetrit, edhe pse janë çik larg sot na kisha, të rinë me mendje, me shpirt edhe me zemër atje, sepse siç kanë thënë etrit e shenjtë, kisha është një anije shpëtimi. Edhe sot ndofta nuk u ndodhet pranë, po le ta quajmë këtë sikur është ankoruar diku për të shpërndar besim, shpresë dhe dashuri. Ja kalojnë gëzuar të gjithë pranë familjeve të tyre, gëzuar. Ndërkohë buka e bekuar e Pashkës, ëmbëlsirat dhe vezët e kuqe janë përgatitur si çdo vit nga supermarketet e vogla dhe nuk do t'i mungojnë atmosferës festive. Me besimtarët ortodoks do të ndajnë urimet këtë radhë në largësi, edhe besimtarët e feve të tjera që në Shqipëri kanë traditë harmoninë ndërfetare. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond